jeni përsëri në të njëjtën linjë si edhe me të njëjtin qëndrim dhe edhe me fjalorin shumë të ngjashëm me presidentin e ndjerë Rugova. Po e them për herë të dytë, po vazhdoj të dëgjoj dhe atë përshtypjen bie. Atë në standarde shumë qartë, atë është nuk të ndojme. E kuptova. Zotioti, ju vini nga Lidhja Demokratike e Kosovës, një parti më e vjetra në Kosovë, tashmë prej dekada, shupon tre dekada, po jo. Një parti që ka ditur të qëndroj në skenë, të menagjoj, të qeveris, edhe në situatat jarëzakonshme, dhe kam bjetuar edhe në situatat të tjera të jarëzakonshme. Ndërko, duke si kur partia ka një loj fraksionimi, keni njërës që janë të pak nashur, keni grupe prej 2 ose 3 liderës që përvajsoj një pjesë të caktuar të elektoratit LDK-s që janë të pak nashur. Mendoni që kjo e rezikon në zgjedhjet e tjera, kur do që të mbahen, po themi, po edhe tani një loj copëzimi të elektoratit LDK-s? Ja, absolutisht. Nuk ka asë një shenjë e aso që po thoni ju. Vazhdoni t'jeni solid të gjithë bashkë pa rjedhje. Këto që thatë, ne kemi bërë 3 dekada si parti politike. E filluar si levizje. Edhe sot Lidhja Demokratike është më shumë shkollët menduarit politik, e formimit politik. Edhe ajo që është e veçantë prej tjerave, është që ka një farë mekanizmi vetë regulus brenda, që e mbanë kohezionin e partisë. Juve jeni ky mekanizëm vetë rregullues? Po tash unë besoj që kontribojnë në atë drejtje. Kam parasysh që juve për shembull keni bërë një lloj thirrje që Vjosa Osmani, kryetaria e parlamentit, e ka derën të hapur në LDK. Nuk bëni pjesë tek ajo pjesë e LDK-s që thotë Vjosa Osmani s'ka më punë këtu. Nga ana tjetër ju mundojeni që të jeni, si më thon, në lidhje në kontakt dhe një lloj ure lidhse me të tjerët në LDK. Jo, nuk do thoj ashtu, se nuk e gjen askën në LDK që thotë që nuk ka vend për Vjosa Osmanin në LDK. Por ajo ka zgjedhur një rrugë tjetër. Është mendoni që zgjedhja e saj në LDK-n ka mbaruar bazë deklarimeve të saj, ajo kështu është deklaruar. Mendoj që edhe ato edhe mua, edhe disa prej figurave, ndoshta janë pak më të reja në figura më të reja në parti, partia në ka privilegju. Unë kam qenë kandidat për kryeministrin në vitin 2017, që është me marë besimin e LDK-s për ti pri listës e LDK-s është vërtet privilegj. Një të nxha, partia e ka ndiru, ja ka dhënë kretë mbështetjen Vjosës në vitin e kaluar, po ta shajë bëri një zgjedhje tjetër, është çështje e saj, po unë besoj që pas një kohë ajo do të kthehet në LDK, siç janë kthyer dhe plot figura të tjera. Okej, do të thonë dera mbetet e hapur. Nuk ka. Nuk është mbyllur ndonjëherë. Nuk është mbyllur asnjëherë. Është krejt komplet e hapur. Njerëzit vijnë edhe shkojnë. Plot njerëz janë kthyer në LDK. Plot figura janë kthyer në LDK. Dakor.